Часом над градом! Përshëndetje po ndiqni Virtual Wars, unë jam Jeta Kasemi, do të shohim së bashku reagimet e fundit në botën virtuale në lidhje me ngjarjet kryesore nga vendi, rajoni dhe bota. Duke nisur me zhvillimet të cilat na erdhën nga seanca plenare 2 maj në sajën e kuvendit, protestuan përfaqësues të diasporës, ata hodhën fletë të bardha, pankarta, në të cilën shkruaj, dua të votoj. Sa kaq që ata kanë hapur edhe një banderol ku shkruaj, dua të votoj në 2025-ën. Më pas, gardistët i kanë nxjerrë jashtë sallës protestuesit. Ata kanë bërë thirrje të respektojë gjykata kushtetuese dhe të mundësohet vota e diasporës për zgjedhjet e vitit 2025. Por rikujtojmë se kryeministri Edi Rama ka lajmëruar se përgjatë muajve maj dhe qershor do zhvillojë takime të ndryshme me komunitetin shqiptar në qytete si në Milano, në Düsseldorf, në Londër, në shtete si Greqia. Dhe gjithashtu ne ka rikujtuar këtë takim duke bërë të mundur edhe lajmërimin e datave specifike në qytetet respektive nëpërmjet kësaj kartoline ku dëgjohet edhe një këngëtë e dashur për shqiptarët në zërin e këngëtares Vaçezela. E ndjekim. Asnjë ëndër, sa do e madhe, nuk është e paarritshme përderisa e shohin. Si sot, shqiptarët nuk kanë qenë kur asnjëherë më parë. Këto janë edhe datat në të cilat do zhvillohen takime mes kryeministrit Edi Rama dhe komunitetit të shqiptarëve në qytetet respektive në Greqi, në Angli, në Itali dhe Gjermani. Ndërkohë, në Tiranë zyrtar në kryeqytet po zhvilloi gjithashtu edhe ceremonia e nderimit të Ali Ahmetit, kreu të partisë BDI në Maqedoninë e Veriut, i cili mori edhe nderimin qytetar nderi i Tiranës. Kryeministri Edi Rama vlersoi kontributin e tij për shqiptarët ndër vite. Gjithashtu, kreu i qeverisë nënvizëse puna dhe përkushtimi i Ahmetit për të drejtat e shqiptarëve në Maqedoni duhet marr shembull. Tiranës i shtohet një qytetar nderi i përmasave të Ali Ahmetit. Dua të them një shprehje se djemt e duan pushtetin për t'u njohur nga të tjerët, kurse burrat për të bërë për të tjerët, u shpreh Rama në fjalën e tij. Ndërkohë, në fjalën e Ali Ahmetit me rastin e ceremonisë që organizua sot në Bashkinë e Tiranës, me batut, ky i fundit tha, do të përpiqem të jem një qytetar disiplinuar. Nga sot, Ali Ahmeti, kryetar i BDI-së në Maqedoninë e Veriut dhe një nga figurat që ka dhënë një kontribut të qëndrueshëm në realizimin e të drejtave të shqiptarëve, atje është qytetar nderi i kryeqytetit të Shqipërisë. Një tjetër arritje për Shqipërinë është bërë ditur nëpërmjet edhe të dhënave të publikuara nga kryeministri Edi Rama në llogarinë e tij zyrtare në Facebook që ka të bëjë pikërisht edhe me numrin e pasagjerëve ajror, le t'i quajmë ata, pasagjerët të cilët zgjedhin të udhëtojnë me avion nëpërmjet edhe hapësirës ajrore për të vizituar Shqipërinë. Në krahasim me vitin 2019, muaji mars 2024 e ka prekur një rritje me 200% të pasagjerëve ajror. Në reagimin e tij, kryeministri Edi Rama shpreh se ata që thonë se janë shqiptarët që i mbushin avionët jo turistët, nuk duhet të harrojnë se edhe sikur të jetë kështu, ky është një lajm fantastik, sepse do të thotë që kanë shumë të tepër dëshirë të vinë në Shqipëri. Ndërkohë edhe çmimet e biletave janë ulur ndjeshëm pal shtimit të linjave ajrore, por nuk është tamam kështu, sepse shifrat e të huajve që vinë në Shqipëri flasin vetë, siç flet rritja maramendse e dhënjes së apartamenteve me qira për të huajt apo kërkesave për hotele. Ata që thonë që s'na duhen turistët se vinë për qejf, ne duam këtë e atë, nuk duhet të harrojnë se qejfi turistëve dhe kushton dhe fitimet nga shpenzimet e tyre për qef, i marrin shqiptare që punojnë, prodhojnë, shesin, shërbejnë e merall, nërko që pjesa e të ardhurave për shtetin nga rritja aktivitetit ekonomik, investohet për të rritur pagat e investimeve. Kjo është arritje e Shqipërisë dhe gjithë këta që vinë duke ushtuar dhe i bëjnë jehon pozitive vendit tonë, ku kthehen në vendet e tyre, prandaj, kush se do qeverinë, le ta shaj se do doj, por nuk ka pse të mos gëzohet për Shqipërinë kur e vërteta flet kaq qartë si në këtë rast.
për të zhvendosur në fakt nga këto informacione të cilat na vijnë nga Shqipëria për të folur për të tjera detaje të diskutuara në botën virtuale me rëndësi që kanë bërë pikërisht për konflikte globale në rang ndërkombëtar, informacione në rang ndërkombëtar. Kuptojmë se prej 7 tetorit vijon edhe konflikti mes Izraelit dhe Hamasit në lindjen e mesme, por gjithashtu të dhënat reja nga një investigim i BBC-s tregojnë për një krim lufte të kryer nga ushtria izraelite në Bregun Perëndimor. Adam dhe Basil humbën jetën si pasojë e sulmit me armë zjarri nga ushtria izraelite. Një autokolon me 6 makina ushtrie po udhtojnë pas një sulmi. Në të njëjtën kohë, djem dhe rreth 7 shok të tjerë janë atë rrugë. Basil po mbante diçka në dorë. Është e paqartë se çfarë objekti është. Teksa një makinë ushtrisë izraelite kalon aty pranë. Shohim se dera e shoferit hapet. 11 plumba qëllohen në drejtim të djembëve. 4 plumba qëllojnë një shtyllë aty pranë. 2 qepenin e një dyqani elektrikësh. 1 qëllon një makinë dhe një tjetër qëllon një parmak. 2 plumba qëlluan Basil 15 vjeç në krahror dhe një tjetër qëlloi Adam 8 vjeç pas koke, teksa i po vraponte. Raportues special i OKB-s për të drejtat e njerëzit, pasi pa pamjet e mbledhura nga media britanike deklaroi se vrasja e dy fëmijëve konsiderohet krim lufte. Ushtria izraelite ka deklaruar se po hetojnë këtë incident dhe sipas deklaratës së tyre ata sulmuan pasi dyshuan se një nga të miturit po mbante eksploziv në duar dhe po kërkonte të sulmonte forcat e mbrojtjes izraelite. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian kanë bërë thirrje vazhdimisht për ulje të tensioneve dhe incidenteve pas civilëve ndaj civilëve palestinez në Bregun e Pushtuar Perëndimor dhe kanë vënë sanksione gjithashtu ndaj grupimeve që kanë shkaktuar trazire të dhunshme atje. Rikujtojmë se, sipas Ministrisë Palestineze të Shëndetësisë, të kontrolluar nga Hamas, 124 fëmijë janë vrarë në Bregun Perëndimor në vitin 2023. 85 prej tyre u vran pas 7 tetorit, ndërsa këtë vit numri i fëmijëve të vrarë është 36. Festivalin, kompeticionin më të madh të këngës, kompeticionin evropian, bëhet fjalë për Eurovision Song Contest, i cili do të mbahet në javën e ardhshme në Malmo të Suedisë. Dhe nëpërmjet një postimi të fundit, pas edhe shumë reagimeve të ndjekësve të këtij kompeticioni, të cilët kanë edhe një qasje pro-palestineze, kanë marrë edhe vendimin e fundit organizatorët e kompeticionit që të mos lejojnë asnjë flamur palestinez të valvitet në skenë nga ndjekësit e festivalit. Njoftimi erdhi mes tensioneve të shtuara rreth pjesëmarrjes e Izraelit në konkursin vjetor muzikor. Grupet pro-palestineze dhe anti-izraelite pritet të organizojnë protestat më dha në Malmo, krahas ngjarjes. Ka pasur gjithashtu shumë reagime pas marrjes së këtij vendimi nga organizatorët e kompeticionit muzikor europian, të cilët kanë shprehur se nuk do të jenë prezent për ta ndjekur, pra do ta bojkotojnë këtë festival. Nga ana tjetër, gjithashtu ka pasur reagime edhe nga përfaqësuesja e Irlandës. Njerëzit kanë bërë thirrje, edhe irlandezët specifikisht kanë bërë thirrje që të mos marrin pjesë në këtë kompeticion, ndërkohë që sipas vendimit fundit të organizatorëve të kompeticionit do të lejohen vetëm flamurët e shteteve përfaqësuese dhe flamuri i Izraelit. Ndërkohë, vijojmë për të folur në fakt për vendimin e fundit të shtetit të Floridas. Më 1 maj hyrë në fuqi edhe ndalimi i abortit në Florida, duke bërë krim, kryerjen ose pjesëmarrjen aktive në një abort pas 6 javësh të shtatzënisë me disa përjashtime. Ndërkohë që vitin e kaluar, sipas edhe të dhënave, më shumë se 9000 njerëz kanë udhëtuar në Florida për të kryer aborte. Ligji i ri do thotë se shteti nuk është më një streh për aksesin e abortit në jug. Për shkak se shtatzënia llogaritet nga cikli i fundit menstrual i një gruaje, ndalimi i ri lë rreth 2 javë pas një cikli menstrual të humbur, që një grua të kuptoi se është shtatzan dhe të përfundoi procesin për të ndërprerë shtatzënin, e cila në Florida kërkon 2 vizita personale në një klinik, 24 orë diferencë. Ka qenë Agjencia Kombëtare e Krimit në Mbretërinë e Bashkuar, të cilët kanë nxjerrë një alarm të paprecedent drejtuar profesionistëve të arsimit në institucionet arsimore, që të bëjnë kujdes të shtuar kundrejt të miturve, specifikisht djemë të moshave 14 deri 18 vjeçare, pasi raste të shtuara të shfrytëzimit seksual dhe të shantazhit me foto materiale eksplicite të fëmijëve janë shtuar globalisht në vitin 2023 janë këto dhëna, duke u rritur në 26.718 krahasuar me 10.731
një vit më parë për të mitur të cilët përfshihen në botën virtuale, imazhe të tyre intime, video eksplicite pa i ditur pak se me kë kanë të bëjnë dhe më pas shantazhohen në këmbim të parave. Të gjitha grup mosha dhe gjinit janë në shënjestër, ka shkruar Agjencia Kombëtare e Krimit në Mbretërinë e Bashkuar. Ka qenë familja Downey, të cilët në një rrëfim për BBC kanë treguar dhe rastin e djalit të tyre, kishte shpërndar foto intime, bisedonte me një person në rrjetet sociale, duke ditur se ishte vajzë dhe po bisedonte po chatonte me të, por në fakt ishte një mashkull I cili e shantazhonte dhe përpasoi I mitur I krijove të vrasje. Artisten britanike, e cila është bërë edhe para që ka pranuar publikisht në nën komisionin e Senatit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës se është duke përdorur inteligjencën artificiale në benefitin e saj. Pas shumë muajve problematika është ngritura në lidhje me inteligjencën artificiale apo të, ato videot të quajtura deepfake, video të rreme, të cilat përmbajnë zërin edhe imazhin fytyrën e një personi pa marrë miratimin e tyre, kanë qarkulluar në botën virtuale duke ngritur shumë shqetësime sidomos për rregullatorin e inteligjencës artificiale. Si shpresh kemi shprehur inteligjenca artificiale mund të përdoret për kauza shumë të mira dhe madje mund të ndihmojë jetën e njerëzve në shumë aspekte, por nëse qëndron në duart e gabuarve mund të kthehet edhe një problematikë tjetër të madhe. Në fakt kanë qenë tekst shkrues, shkrimtar, aktorë, të cilët muaj më parë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, specifikisht në New York dhe Los Angeles kanë bërë edhe greva dhe protesta të shumta, pasi ata duan që të ketë një rregullator kundrejt inteligjencës artificiale dhe kanë ngritur shqetësimin se në fakt imazhi, zëri I tyre dhe punët e tyre mund të përdoren pa miratimin e tyre, pa lejen e tyre në një të ardhme të pacaktuar, duke gjeneruar imazhe, video pafund të tyre nëpërmjet inteligjencës artificiale. Por FK Twigs është e para që ka pranuar se në fakt ajo ka stërvitur inteligjencën artificiale dhe ka krijuar video të rreme të cilat quhen deepfake në mënyrë që ti transmetoj ato për para gazetarve, fansave, apo edhe në dalje të tjera publike që I kushtojnë shumë kohë. Në rrëfimin e saj, FK Twigs tha se unë kam në dorë që ta përdor inteligjencën artificiale në benefitin tim dhe vetëm unë mund t'ja lejoj vetes time dhe stafit tim në një mënyrë të rregulluar që ne të prodhojmë këto video dhe të shpërndajmë ato në rrjetet sociale, në komunikime me gazetarët, teksa unë në fakt jam duke përdorur këtë kohë në benefitin tim për të krijuar muzikë të re, për të krijuar një album të ri dhe për të nxjerrë më shumë produkte për fansat e mi. Kjo ka qenë deklarata e artistes, e cila shpreu gjithashtu se ka kaluar vitin e kaluar vitin 2023 duke punuar me inteligjencën artificiale dhe e ka arritur që inteligjenca artificiale të përdor tonin e saj të zakzërit për të folur shumë gjuhë ndër disa gjuhë që inteligjenca artificiale mund të komunikojë me zërin e saj janë frëngjisht, gjuha koreane dhe japonisht. Dhe ajo tha se degzat e saj të inteligjencës artificiale do vendoseshin këtë vit për të zgjeruar shtrirjen e saj dhe për të trajtuar ndërveprimet e saj në rrjetet sociale në internet, ndërsa fokusohet në artin e saj nga reatia dhe ngushëllimi I studios muzikore. Gjithashtu shprehu se nëse përdoret zëri një artisti dhe karakteristikat e tjera pa pëlqimin e tyre, karriera dhe jetesa e krijuesit janë në rrezik nëse nuk ka legjislacion për të rregulluar përdorimin e inteligjencës artificiale. Ndërkohë, në botën virtuale ka marrë shumë vëmendje një fshat I vogël italian I vendosur mes Alpeve, të cilët kanë krijuar një mekanizëm, pasi në 3 muaj specifik të vitit ata nuk e shohin dritën e diellit, janë të vendosur mes maleve. Përpasoj është krijuar pikërisht kjo pasqyrë masive për të reflektuar rrezet e diellit në fshatin e tyre, duke rritur nivelet e serotoninës, duke rritur energjinë, edhe gjithashtu patjetër edhe mungesën e lagështirës në fshat, edhe shumë aspekte të tjera pozitive, të cilat janë rregulluar si pasojë e rrezeve të diellit që reflektohen në pasqyrë dhe bien më pas drejt për drejt në fshatin e vogël italian mes Alpeve. Nuk është hera e parë që kjo iniciativë është ndërmarrë në rajonet e tjera. Në Rukjan të Norvegjisë, gjithashtu kanë demonstruar dhe këtë zgjidhje inovatore për errësirën sezonale. Legjendari Giorgio Armani në një video të fundit bërë virale tregon se është vërtet një perfeksionist, jo vetëm për dizajnin që krijon në veshje, por gjithashtu edhe për ateljen e tij të modës, për shtëpinë e madhe të modës Armani, aty ku ai kujdeset me detaje se si do të qëndrojnë perdet. I rregullon të gjitha një nga një dhe vjon për atje ku ishte nisur. Kjo video ka bërë xhiro në rrjetet. Ndërkohë që në ditëlindjen e saj të 9, të gjithë bota I uron gëzuar ditëlindjes Princesh Charlotte-s, të bijës dukeshës Kate Middleton dhe princit William, princeshës Kate Middleton dhe princit William,
të cilët kanë darë në rrjetet sociale këtë imazh të Charlotte-s të bërë një javë më parë për ditjen e 6 të fëmijës së tyre të vogël, Princit Louis. Ne kujtojmë se Princesh Kate po trajtohet për kancerin. Ajo e ka shkruar këtë fotografi ditët e fundit, ku shfaqet princesha pranë një gbime me petale rozë. Ajo ka përshkruar më parë Princesh Charlotte-n, e cila është e treta në radhën e fronit, si të guximshme. Në krahasim edhe me fëmijët e saj, të paktën me të madhin Georgin, të cilin e ka konsideruar si më të matur. E kështu kemi ardhur në përfundim të Virtual Wars, unë ju rikujtoj se mund ta gjeni në platformat tona sociale, në Facebook, Instagram dhe YouTube me emrin ABC News Albania. Ju ftoj të na ndiqni në web pagjën tonë abcnews.al, mund të na ndiqni edhe në radio në frekuencën 105 FM. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkëmirëpafshim. Nëtë gada!